Riktime në trasmetim të drejt për drejt me një nga remet më të rënda që kemi pasur dhe të transmetojmë miq të dashu një alarm i frikshëm kypë por mbi të gjitha një gjithë që ka ndodhur dhe është ende në tregjet dhe trujeza tona, duket se antibiotikët ka rezultuar nga 10, 9, 11, 12% në normat e të lejuara, do e kuptojnë faktë cili është rëziku i këtyre normave dhe qëfar do thot për shëndetin ton. Gjok Vuksani, është me ne dretori politikave bujësore në Partinë demokratike, zë dhe Vuksani, mirë mjë më gjësë. Mirë më gjësë. Mirë më gjësë. Zdi që të themi, mirë apo keqë? Mund jesë. Gjetë mëngjes. Jo nuk ka ende në fakt, po quhet mëngjes shqiptar këtë komisjon. <laughs> Megjithatë tani ta fillojmë pak me uh, zanafillën e lajmit, që ta kuptojmë si kemi mbërritur deri këtu. Zakonisht në këtë vitje çevlije nuk ka pasur tendencën për të raportuar këto skandale, ka pasur përpjekje nga ana e shoqatave të konsumatorëve, nga ana e gazetarëve për të raportuar këto shkelje që bëhen me ushqimin në trezat tona duket se i ka dal lajmi nga kontroli kësa radhe. Absolutisht, është hera parë që vim në kontakt me njoftime ose lajme zyrtare, të insolucionëve. Pra është zyrtare? Po, të insolucionëve, janë dy insolucionëve për gjegjës, për sigurin. Ushqimore uh, është uh, AKU. autoriteti komtari veterinarisë dhe imbrojtje së bimë, akë vë dhe autoriteti komtari ushqimët ose akë uja. Dhe do të themi, edhe për të drejtë autorit është emisioni Alert i, i Granit Sokolajt, i pa. cili i ka marrë këto informacione në rrugë zyrtare dhe unë isha panelist dhe rrash në kontakt me këto, këto rezultatët dhe them drejten isha i shokuar në, në gjetjet që... Gjetjet. Ato janë informacione të analizave të kontrolet zyrtare që ka ndodhur me ushqimet shqiptare. Mos dikush nga AKU dhe AKV më bëja i ka parë këto rezultate dhe nuk janë dukur shqetsuse që i kanë raportuar? Një gjo është si puna e doktorit, që doktori bënë operacionet për diqme dhe ndofta nuk nuk gundjen dhimbje për, për pacientin që, që, ha që hanë tjetën, por me dëve tjetë rezultate, ju e thaqë shumë mirë në emisionin tuaj sepse kemi dy lojë produktesh, produktet me bazë uh, bimore. bimore dhe produktet me bazë shtazore, ose bujësore dhe blektorale, si qëjmë në gjumë teknike. Uh -huh. Dhe uh, mund themi dy shifra që e përshëritet ju shumë mirë, sidomos të gvesët, uh, nivelli i antibiotikve mbi normat maksimale të lejuar, se është rëndësishme të themi, dhe në një farë nivellit, uh, që janë standarte Europiana dhe komtare të të njëtit nivel, lejohet, Sa pra është? që të konsumohet. Janë të ndryshme për produktet të ndryshme, por kjo është mbi normat maksimale të lejohet. Pra kemi 9.5% gjithë sasive të mostrave të marrë në shqyrtim, ose thënë më thjesh për dëgjuosit që në gjdo 10 kokra vezë, një vezë ka nivele më të lartë të antibiotiku. Ta themi... 10% të tyre të pakët. 10% të tyre. Të këvezët. Afërstisht. Ta themi më thjeshtë qa, qa ka ndollu. Zakonisht, si pasoj e, e, e procedurëve të mbashtrimit të, të, të pullave apo të kafshëve, ka ndollu që gjatë të tjërë procese janë dhen antibiotikë. Dhe këto antibiotik pastaj transmetohen nga veza direkte në njeriu. Jan substanca shumë të rrezikshme për shëndetin e njeriu. Gatë sa nuk mund të themi, po Themi një nga ato mund janë substanca kancerogene, që shkaktojnë së mundi kancerogene, por edhe shumë, shumë problematikët, të problematikët të tjera nga, nga, nga fetus i, i fmive dhe i të, të këtë rriturit. Si shpjegohet, Zoti Vuksane, pse kjo përshindje mbi normat e lejuar ato antipiotikve dhe pesticidet përse gjëgjim të këtë frutat apo perimet? Ka një shpjegim për këtë, sepse është në të nivele kjo? Ke përshendje? Unë, unë, unë më mundova të them që përgjithsisht janë si pasoj e, e procedurave që ndiqet gjatë e, përpunimit. Dhe, jo, gjatë rritje së shpendve. Për të mbrojtë të shpendet, për të mbrojtë të nga smundjet dhe dëmtusit, rritësit i japin atyre antibiotik, po si duket në sasi të madhe, të, të cilat të... transmetohen tek veza dhe pastaj tek njeriu. Shtrihet pak historis për të shmangur gripin e shpendëve dhe humbjet që psuan në para pak vitësh, kanë vendosur të vrasin njerëzit. Jo, nuk unë nuk, un, nuk mendoj, unë nuk mendoj se nuk mendoj se është çelëshme. Kjo ka të bëjë edhe me mungesën e informacionit të rritësve të shpendve, ka të bëjnë edhe me atë manjin për të ruajtur shpendet nga, nga smundja dhe nga ngordja, nga dhemi ekonomikë në qofë se themi i tyre, pra nuk esh eshtë se eshtë e qedhimshme. Edhe këtu hynë edhe institucionet shtetërore, si të cilat duhet të, të si të të fornizojnë me informacion dhe të konsultojnë në përmjet e eksensionit, nërën e mbashtrimit të, të shpendve, por edhe të bletës, sepse edhe mjalti ka nivele shumë të larta. Mjalti? Mjalti? 11% në faktu shë mjaltit. Në anë piknal edhe 6% për që, që i isak të gjitha mostrave të marra në, në shqyrtim. Zoti Vuksani Flevi në fakt foli për, për punën që bën edhe institucioni, veta kë uja, sa shpesh bën kontrole në teren, edhe sa rezultat ka puna e këtyre ekspertve që dalin në teren për t'ja zesuar më pasët e këto produkte dhe për të mos i rinëzirë sërish në treg? Që si ka dy momente. Momenti i parë du t'i ndaj. AKV më bëja është përgjese për gjithë produktet me bazë shtazore. Pra është autoriteti vetënëris i mbrojtjes bimve dhe dhe i imbrojtjes bime që janë përgjesis për kërish për këtë fazën e parë që po flasim dhe tani. Pas AKU-ja është përgjesis për Qatërri gjithë të produktet të, të e përpunua e dhe gjithë produktet me bazë e, bimore. Dhe që ka dy momente. Momenti parë është që në momentin që ti e, konstaton se ka një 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 Paragum. një analistë të tillë duhet të marrin masat më një për bllokimin e mallit dhe për azhësimin të më një hershëm të mallit. Ky është një problem shumë i madh. Unë do të që isha me drejtusin e një nga drejtuesit e AKVMB-s i bëra disa herë pyetje, sa kokra vez keni azhësuar? Keni az bllokuar dhe azhësuar nga këto ë uh, parti i madh nëse mund ta themi, kështu që kanë dalë me me këto nivele shumë të larta, ai nuk ishte në gjendje të më jepte më përgjigje sepse uh, më nuk ka si. azhësuar as sepse azhësimi nuk është vetëm nga institucioni AKVMB-s, po është edhe AKU-ja, është edhe uh, agjencia komtarë regionale mjedisit, është edhe tatimet, pra është një, është bëhet një përësës barë me 3-4 vete, pra... Kjo është e rëndësishme. Kemi parë dhe lajmë dhe kronika eren... kur kanë bërë në një gjithë. Absolutisht, e rëndësishme është që, sepse në fundë fundit, përse janë institucionët, si pas me mbimi tim, janë për të siguruar uh, uh, shëndetin e konsumatorve, dhe gjërat duhet të të kontrollohet dhe gjithë procedurat që zbatohen janë për të mos kjo ditë, për mos ardhur te ky moment. Ne kemi arritur te kjo ditë dhe pyetja që kam right. do doja ta filloj në një nivel personal, në fakt për të do dhënë ta bashkangjitet në panel edhe një person të tjetër është profesor doktor Abdul Sinani, ekspert i teknologjisë ushqimore, doktor Sinani, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ju jeni mirë, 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 <coughs> mirë besoj jeni ndani me ne shqetësimin lidhje me uh, gjetjet e këtij raporti dhe informacionet që po ndajmë këtu për publiku, nuk kemi për qëllim të përhapim panik, po edhe Si që do dhe luftëtarët edhe të vdesim pa ngrejt shpatën, nuk do jetë aqe letë. Pyetje që kam për ju të dy është në nivel personal. Qëfar të thotë për ju gjetjet e këti raportit dhe mbi të gjitha ju si ekspert, si njësit maksimal fush, si të, të Si e keni zgjithur në trujezat të uaja? Si kemi zgjithur ne? Në... Po, Se parë njërë duhet dhim që, <coughs> më falë, duhet dhe dhim që pesicidet mm -hmm. dhe së mundjet, gripi e tira që zënë shpendet dhe mishin, kërkojnë një kontrol të vazhushum nga gjithë proces, gjithë teknikët dhe teknologët dhe agronomët që meren me këto punë. Pra, në qofë ne nuk do t'i ndjekim, që nga fillimi, gjurë në gjithë të vizin e ti, dhe të konsumatori, atër do ndodhin këto të këqia që ndodhin e rëpasere. Ne jemi marrë shumë me gripin e pullave. Që si ju kujtojt, ju ka përdojnë në televizor. Tani, a duhet të jetim antibiotik? Në qëpë se pulla është e sëmur, po të jetësht antibiotik kërë është me grip. Nuk hidhet antibiotik kërë është me grip, se grip ishtë virus. Edhe duke i dhe në antibiotik, jasë për të shëruar, për ato që janë të infektuara, atëre, detrymishtë, të pulla, ose edhe mishit tjetër, nuk konsumohet për një kohë të gjatë. Minimumi i 7 dit nuk të për të konsumuar. Deri sa të umbasi efektin e vetë këj antibiotik në organizmin e kula. Në qofë ti e lejon atë të hash më për para, ti të tërësh, atër detrymisht në organizmin ati që konsumon e njeriut. Se janë dy rrugë kërësore. Êshtë alegjia dhe pjesa tjetë që në organizmion në zorë të hola nuk arrinë do të jetë asimilojë dhe nuk arrin dot të asimiloj, por çfarë bën? Ai lufton me peristatikun e zorve dhe i jep alergji. Prandaj kërkon kujdes të jashtëzakonshëm. Atë i tha dhe profesori më parë, detyrimisht pulat ose mishi duhet që të mbarojnë të kenë një normë të caktuar, lejohet një normë të caktuar. Por pulat edhe lopa kur kur, kur pesticide, këto kalon direkt lopës i kalon në qumësht dhe qumshi dëmtonë organizme njëri unë që ose i ka këto, binonë dhe direkt në vezë të pulat. Atër e që bëhet për këtë ras, tijet që nga kontrolit, a kuja, do të bëhi kontrol të vazhdushëm të këtyre. Po në ato shifra që doli, nga 600 kontrole, dalin 10, 12 që janë të infektuara. Për qindë? Do të ketë më shumë. Por, nuk ka asë, atë nuk, nuk bëjnë analizat të gjitha, sepse janë të shtrënda. Atër e duhet të caktohet një normë nga Ministrë e Bujësisë, që të bëhet të gjitha analizat, pa, nuk ka punë shmimi këtu, se është jetë a një rjutë, do të se zbën, do të bëjt analizat. Jo, s'ka para, ka para për të marë kitet. Pra, është një pikë që do të luftuar direkt, fillon që aty, e para, e dujta, që të jetë si kjo punë, e kontroluar, edhe të mishi, edhe të pula, edhe të gjitha, kërkon, jo lidhje me Ministrë e Bujësis do të jetë organ më vete të varet nga qeveria. Se nuk i intereson Ministrinë e Bujqësisë kur fal fola për gripën e pulave, ata ta u bën me Ministrinë e Bujqësisë. Kur do të luftoj për cilësinë dhe për shtigurimin e cilësisë. Mbr Mbrojtën mbr mbr punën e tyre dhe pra, jo konsumatorin. konsumatorin. Për konsumatorin. Prandaj ishin nga pikat kryesore që sot që flasim televizor, kësaj duhet i rajt që kjo akuja do tjetë e pavarur nga Ministrija Bujësitë. Po dhe i të ndodhë kjo, ka ko, besë do kaluj shumë ko, profesor, zhuj vuksani, ke kemi ke, ke, emergjente. Të të aty ty ku, ku thot profesor, është e vërtet që në këtë gjendje emergjente që është situata, duhet të shtohan analizat. Ok. Pa i kjo është një form, shtimi analizat, po qarë ka ndodhër? Në planifikimin që ka ndodhër për 2023 që ka bërë Ministrija Bujësitë, në vend që të rritet, sepse qa, në vetë vetët që ka një rezultat e një viti, edhe në shkencë, edhe në gjithë fushë, edhe në media. Pra, mi bazën atyre që ka ndollë vitin e kaluar, me ti mërë masa dhe shithuash për mjërëson punën e vitin e arshëm. Dhe për planin që ka bërë Ministria Bujësisë për 2023, në vend që të rritet numëri kontrolëve për produkte me bazë shtazore, është urën me 25%. Si pasoj, kujtë ka rëdur kjo, Zotë Vuxane? Ore, unë nuk mund të hyrë në menjën e tyre kush ka qenë arsyja. Po kurse se në kjenë Por unë them që me këtë gjenje skandaloze që është, ato kanë planifikuar të bëjë 25% më pak kontrolë për vitin 2023. Vite elektoral është? Informacion zyrtarë. <laughs> Kjo është e momenti parë. Momenti dytë, që duhet të dalë prapë në mështetje të shqetsimet profesorit, momenti dytë është që ka një urdhët ministrit, uh -huh. 394 mososhe ka bimi 2022, që, që thotë, A ke vujat do dërgojnë jo më shumë se 25 mostra në javë në institutin e veterinaris, IKV, këvë i suvin. Dhe, më stalovin shumë i suvin. Jo, jo, është më thellë se kaqë. Eshtë sepse nuk ka kapacitetet laboratorike, ato diskutime Pe që kemi bërë bashkë, që për para pra, jo më shumë se 25, po të ndodhe një dishka, po të ndodhe një gripi shpendve, po të ndodhe një, një fatkeci si, të nivellit komtarë. Ne prap do vazhdojmë të Tipa mistë pesë, sepse nuk ka kapacitete, qoftë laboratorike, qoftë edhe financiare për për të rritur dhe për përmirësuar punën. Pra, për të rritur se në fund fundit çat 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 sigurohem nëpërmjet këtyre analizave. Duke sigurt ne po flasim vetëm turistikisht për analizën. Analiza janë i vetmi mjet që kemi ne aktualisht në dorë në mënyrë të tillë që të kuptohet se si edhe për të marrë masa. Në kuptoj. Absolutisht. Me gjitha të është absurdë në të gjitha që nuk ka një qëndrim zyrtar. A mund themin në këto momente që duhet të shojë me dyshim gjitho produkt që është në raftet e marketeve tona? Nga këto produkte sigurisht shtazore dhe bimore, flasë. Nga të se asin se të është të mami jo, fëshës. Jo, është, jo, me vërte, gjithmonë, gjithmonë të këne, të specializët dhe supermerkatët, duhet të jenë gjithmonë dyshusë. Për shumë, në një pullë, e mërti dhe shikon ka marrë një gjyrë në hirë dhe nuk mahet në 4 gradë Celsius, po temperaturë më të lartë, dhe kur futë gishin ajo ngellet aty, kjo do të thotë që urgent duhet të aqojnë për analizën në laboratorë. Pra, është ose, ose plera, djathin, mishin, në qofë këto nuk i majnë në temperaturë në 4 gradë, po 4 gradë jo vetëm aty në supermerkatë, po që kur theren, detyrimisht makina që i merë dhe deri të supermerkat nuk duhet jetë kur dhe asë jetë më lartë se 4 gradë të jetë që temperatura. Po ndoj që më të linjë, mm -hmm. atëre paksojtë shumë reziku. Por, por, kur temi do të theren pullat, ose mishit do bëhet, do të theret, do të qojtë për konsum, dhe të mishit do bëhet në analizat e mishit, para se të kaloj në këtë procesin e ruajtjes dhe konsumit. Se ka një gjithë të një, mm -hmm. lopët, delet, kur theren, Ato detyrimisht duhet të përshojnë 24 orë në vëndin para se të theren. Kjo është ligjë dhe regulli pa diskutuar. Pa të batojt, jo. Po pse duhet të përshojnë? Sepse gjatë të vizje si ka bëra jo, ka rëgjuar energi, adenozin, trifosfatazën, bateria që ka është tyrën difosfatazë, dhe kërë e therë nuk e në zjakëson përëtësisht në kapilar, dhe duke më zjakësuar kapilar, miliona mikroorganizma. Pra ka i lidin të gjithanshme, pesticidet, me antibiotikët, therja, pra kjo kërkon nga Ministria e Bujësis, sidomos nga Universiteti Bujësori i Tiranës, që duhet të ngrej nivelin akoma më shumë, jo vetëm teorikë, po dhe praktik. Kjo praktika aty u me sa shonë, nuk është nivelin e durë. Mosë më nëzitë, profesor, kësana, po, këshu, jo edhe ju përmendot vetëm një nga faktorët, një nga kushtet optimale që duhet të plotësoni një biznes për të zhvilluar veprimtarinë e tij, po a ka një sër kriteresh në momentin që një individ kërkon doshta licencën për të zhvilluar veprimtarinë apo biznesin e tij, të cilët ekspertët e kërkojnë me ngulm se duhet të plotësojmë patjetër. Sa rëndsi japin kësaj pjesa? të, të kjo pjesë ha. Ju jo përmëndëm vetëm temperaturën nërmale që duhet të ketë në një ambjentët saktuar. Për cilat e ato të kriterit tjera që jo, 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 në jo, jo, të përcënë Jo, është ta? Jo, ka shumë aty, po në më është detyrimisht, është detyrushme, është fikse. Higjena është fikse. Lëvizja nga gjitha andë, ose sa lakë si duhet të kërën nga njëra tjetra, janë gjitha gjitha janë fikse. Dhe tjir, është pa diskutim dhe pregatitja këti specialisti, deri ku ai, ai ka rritur, që a nivelli ka. A ato? Jo vetë mësuar, Pa i ka kaluar në praktikat e ti në fakultet kështë. Dhe sa respektohen të kriterë so, e sot nga bizneset në vend? Sa kaluen, respektohen? Jo, neve të gjitha analizat, zdo gjë që prodhojmë, e kalojmë laborator. Dhe laborator i përcakton rrugët që neve do të ecim në, në gjithë aktivitetin e vetë. Pra, nuk zbatojnë të gjitha, të kërkon një kontrol më të fort, sidomos kur thati ju për licenësën që të marrë i zakonisht futen shumë i sira, që të japi, të japi i qenësën, për aty bet nami për misi, kjo duhet në luar, përsi përkon një goditje të fort nga nga e kryesor edhe profesorave që mere në me këtë punë për të kaluar që të marrë i një Për i kemi të kalu profesorët, ka përshëtëmina, kemi lënë në personën politikë. Për profesorët, përveç Fjallet nuk, nuk kanë gjanë dorë, ato janë institucionën shtetërorë... Dësë fillosht të rafësh në që, që njërës... Ato janë institucionën shtetërorë... Jo, jo, përvesori do të marri pjesë... Që... Do të marri pjesë, do të marri pjesë në licensim, pa, pa profesor nuk qëhet një licensim e... Po post lanë, besoj zë... Ja të thëm... Një... Atere do të uftojmë në që përndaj më benë zjedi... Se po flasim sot në këtu... Do të uftojmë... Po si e përvesori... Një sekundë, ta të e kalojnë pak të që keni me njëri tjetë nëse nuk mduke të... Ju keni shumë drejtë, po nuk mduke të helpsore Për konsumatorin që po na ndjek në këto momente. Ëh e, e kemi diskutuar shpesh profesor Vuksani, tha, çfarë do të bëjë konsumatori shqiptar? Tani e, shumë nga ata që jetojnë në fshatra kanë zgjidhur këtë, kanë baçën e vet, kanë pulën e vet, kanë lopën e vet. Të ne -ja. ne tjerët që nuk kemi çfarë bëjmë, do fillojmë të, të riaktivizojm lidhjet me kushurinë në fshat apo <laughs> dëgjoj gjendja është se duket sikur vezët dhe mjalti që diskutuam dy parametra, dy ushqime janë një jan në anë. Pa është mi bazë në analizëv që kanë dalë kemi një nivel shumë të lartë jo të antibiotikve më, po të pesticideve. Po, pesticide, ka se si përperimet. Pesticide <laughs> që për dëgjuhë se që nuk i kuptojnë, janë gjithë produktet, po, e mbrojtjes bimë për më bëtë, që përdojnë për trajtimin e, e, e bimëve, gjatë ciklit të biologjik, në nërë të tjetë që luftohen insektet dhe sëmundjet. Pra kjo është paka shumë. Nivelli imbetjeve të pesticideve është mbi 11.5%. Okej. Okay. Të rasteve, pra e thënë nga nga 100 raste 11.5% të rasteve të marra në shërtim janë mbi normat maksimale të lejuara, është e rëndësishme ta theksojmë, normat maksimale të lejuara. Dhe jemi në nivele për mendimin tim, si agronom me eksperiencë, jemi në nivele uh, alarmë të të alarm. Alarmante, alarmante të red alarm, ku i thon alarmi kuq. Dhe çfarë duhet bëjnë fërmeri, e më falë, që a duhet bëjnë konsumator, konsumatori ma sa ka mundësi, do të mundohë që të blejnë të vende që janë me të sigurë, të vende që janë me të një të mos të blejnë në tezgat pa një mos të blejnë në rrugë, pra, kjo është, Kjo është një në e, e masave individuale që mërë një Po me nëri që është rruga mërë të zikshme, apo supermarketit? Ideja është tu që em, duhet shtetit, duhet institucionet shtetërore të më garantojnë sigurin e jetës time sepse siguria ushqimore e pjesë e sigurisë kombëtare, ka që e rëndësishme. Sigurisht. Dhe shusht. duhet që institucionet nëpërmjet analizave, nëpërmjet kontrolleve në, në radhë parë duhet të parandalojnë. Edhe herë sepse duhet ta themi prapë, duhet të parandalojnë. Të parandalojnë pra friga ruan vërejtë, duhet të parandalojnë që ti mos ta bësh atë trajtim para vjedhjes. Mos ta bësh atë injeksion me antibiotik para se ta Tani kjo vjen, sh... Zoti Vuksani, si një munges informacioni nga në e fermerve, apo bëhet me vedjet të plot, jo, dhe jo, të janë interesat jo, nëse jo, po? Jo, jo, nuk është me vedjet plot. të plot. Ka një munges informacioni nga në e fermerve? E pa është një munges informacioni, edhe në këtë rast është munges e këshëdhimi. Okay. Se këshëdhimi është... Së s'ka më vetejnere të që shkone në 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 Ministria Bujësi që duhet të afrojnë falas fërmerve. Pra, është mungesë këshëllimi, Nuk e din dozën e duhur që duhet injektuar në produkta. Nuk e din dozën e duhur, është problematik e inputeve bujësore. Ëh. Uh -huh. Për shkakun do ju themi lajm se nga herë rezervohemi për të thënë gjitha lajmet e hidhura. Po, na i thuj para se të vdesim nga ushimi. <laughs> po shoh, është janë zbuluar në analizat e kryera janë zbuluar edhe preparate që janë të ndaluara për të përdorur në Shqipëri, siç është për shembull klorpirifosi. Uhum. Pra klorë për i nifosi, një fosi është një lenda aktive që e kanë ca kimikate këta PMB, produkte mbëjtjes bimës, që është gjetur nga analizët e kryer qoftë në Shqipëri, qoftë jashtë Shqipëris, për produktet që prolonë në Shqipëri, kryesisht fruta dhe përime, i cili është një një substancë e ndaluar për të përdorur në Shqipëri. Është ndaluar për të futur në Shqipëri. Është ndaluar nga Bashkimi Evropian për të përdorur në Shqipëri, sepse do të thotë se dikush ka bërë lek në nivel zinxhir, për çdo që, që Atë pra është shumë shumë me meth, me thellë uh, gjëra, gjëja, sepse si ka hyrë ky produkt në Shqipëri, kur ai nuk lejohet që të përdoret. Si... si ka kush e ka si të futet në lëndë radioaktive praktikisht. Absolut, pse është përdorur? Sepse Fakti që Kryoj Piri Fosi është nëzirë nga qarkullimi nga Komisioni nga Bashkimi Europian, është për e fakti e se është i rezikshëm, kërësishë për kjo është arshqyre kryesore, është i rezikshëm për shtetin një rjutë. Dhe janë gjithë gjit produkte me këtë substat. Pra, kjo do thot që nuk ka funksionuar dogana, nuk ka funksionuar uh, mm. kontroli në pikë, nuk abusis. ka funksionuar, dhe unë do të them edhe diska tjetër tu, që edhe kjo procesi i Open Balkan, me doganat e brendshme që po zhvillohen sot në Shqipëri, është një proces që e lehtëson hyrjen e këtyre produkteve, sepse nëse produkti futet në një dogan brendshme. brendshëm, por shumë më thanë kuksi ka edhe dogan të morinës, mm. por ka edhe një dogan brendshme. Pra, ti mund ta futësh produktin në dogan brendshme dhe e ke shumë më të vështirë për ta kontrolluar, sepse e, e vetmja mënyrë për ta kontrolluar në masën 100% është në dogan. Nëse produkti është i pa registruar si pas në një nga vendet e bashkimit e Europian, në qofë se për më bëja, është jashtë lisës e miratuar për të përdojë në Shqipëri, ti e këthe në mrapsht. Absolutisht i qartë, absolutisht i qartë, me qëtë atë, uh, për te masave që duhet majmë, qëfar mund, cila mund tjet, uh, jo, se, këta, profesor, të tjetë levizja shoqërore në mund që përbalin me këtë, profesor Vërësimane. Dësë jarë ojdi që ka të utë ashtë, profesor? Po, pa po Tu i se foli profesori, për është i është i universitetit bëjësor të tiranës, dhe Dhe i sa është jetë saja, specialisti që në nëzirim, a venë për pikë ku venë ta. Se specialisti që e mëson fermerin, sa ple do t'i edhi për të bërë pieprin, Që ofse jetë një tratë e më tepër, kalon bi 51% në kopër. Sa do t'i edhi? Kësaj, pra, do t'a fillojmë nga puna e jonë si specialist, që të dim dheri ku do patë gjanja këtë samban. Pra këtë e përnë vetëm specialisti që ka dalë nga universiteti Tiranës, dhe këta a, venën dhe në për janë minësia bëjësisi. Shkojnë në mundin ja të vetë këta profesori, të shonë të kush. Në e të them një shifër. Nga studimi U. FAUS ka dalë se 64% e punojnë së të AZBRS, që është institucioni palësorë për mu i, i Ministrisë Bujësisë e gjithë fushës Bujësisë, 64% të tyre janë jashtë profilit profesional. A, a, të lumë, edhe të aguja. Pra, të 64% tërgjit, e tyre nuk janë as agronom, as veteriner, as teknologu shqimor, po mund t'jen jurist, mund t'jen ku di gjanë... Pra ndaj, kur nisim i gjithë... Qa diskutimi do bëjmë ne, kur ato s'kan li fare me fushën, do mandon, në 64% e, e, e. të rastëve. Qa një të azhëbërës të këto fermat e pullave, po, po kërkon të vetëm për zotë shka, nuk e kupton të zotë <laughs> si dhe dishtë për dhe. Kjo e zezë për të ambyllur, profesor... Sinani, profesor Vuksani, besoj do duhet i rikëtemi kësaj teme, se duket një alarm i sigurisë të kërë. Me i me të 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 Njerëzit duke e parë dhe duke e digjuar që të qenë pesticidit, që janë probleme, janë kimikate, dhe si duhet të jenë dhe qëfarë dhe sasjet duhet të kenë, është i gjithë që duhet të adim që të gjithë dhe Ministria Bujësis, ose qeveria, duhet se të bënd të ndaj këto aktivitetet për... si të tjilër në përgjësi më vete, personale, akus dhe... janë që të zonë në qeveri me gjërë atyre. Po, si përri shqytetarët jo vetëm duhet të informohen, po duhet të dinë dhe masat, se qëfar masat është duhet marë për të masat. Po, për masat e si për nëjë... Me të dhe ato... Zotë Vuksani, Zotë Sinani, u falem dhejtë për kondë, i rikëtemi me urgjensë, nëse do të ketë një ragim, ne do të kërkojmë zyrtarisht nga ana e instancave përgjise pikrish për këtë skandal që të kemi mundësit të rikëtemi, pas i qojmë se qëfar përgjie do në japi nëse e kanë seriozisht këtë punë, apo do në lënë në mëshirë të fatit. Absolutisht, në fakt, në këtë moment do të ndalemi edhe tek bashkit e vendit Flavio, ku do të flasim për nevojat që ato kanë, nevojat kërësore në fakt është ajo për fondet dhe mbështetje nga qeveria. Shojmë insertin? Shojmë se lekduon